Sot do të zbulojmë një nga sekretet më të fuqishme në botën e marketingut, strategjinë STP. Kjo është pikërisht ajo që i ndan markat e zakonshme nga ato që bëhen ikonike. Dhe sekreti, çuditërisht, qëndron te një zgjedhje shumë e guximshme, të fitosh duke mos u përpjekur t'i shërbesh gjithkujt. Le t'i futemi temës. Mirë, le ta nisim me një pyetje që në fakt duket shumë e thjeshtë. A duhet një biznes të shërbej absolutisht të gjithëve? Sepse instinkti i parë, apo jo, na thot, po, sigurisht, sa më shumë klient, aq më mirë. Po sigurt t'ju them se ky instinkt jo vetëm që është gabim, por mund të jetë pikërisht receta që e çon një biznes drejt dështimit. Ky krahasim e tregon problemin në mënyrë perfekte. Në të majtë, kemi një kafe që përpiqet të jetë gjithçka për të gjithë, dhe në fund nuk është asgjë e veçantë për askënd. Thjesht bëhet zhurmë në sfond, diçka që harrohet lehtë. Kurse, në të djathtë, kemi një kafe që ka bërë një zgjedhje. E di saktësisht se kujt i drejtohet, dhe si rezultat krijon një lidhje të thellë, besnikëri të vërtet. Këtu qëndron gjithë thelbi i strategjisë. Kjo qasja për t'i shërbyer të gjithëve është, le të themi, gabimi klasik i marketingut. Por, lajmi i mirë është se ekziston një antidot, një kornizë strategjike e quajtur STP, e cila na mëson si të bëjmë zgjedhje të zgjuara për të dalë fitimtar. Pra, çfarë është saktësisht kjo STP? Është një shkurtim për 3 fjalë kyçe: segmentim, targetim dhe pozicionim. Mendojeni si një proces me 3 hapa që ndihmon një biznes të kuptojë të gjithë hartën e tregut, të zgjedhë me mençuri fushat ku do të luftojë dhe më pas të krijojë një identitet të paharrueshëm në mendjen e klientit të duhur. Logjika është sa e thjeshta që edhe e fuqishme. Së pari, segmentimi. E marrim të gjithë tregun dhe e ndajmë në pjesë, në territore të ndryshme. Më pas, targetimi. Zgjedhim se në cilin prej këtyre territoreve do të përqendrojmë të gjitha forcat tona. Dhe së fundi, pozicionimi, ngulim flamurin ton dhe bëhemi të njohur për diçka shumë specifike në atë territor. Tani, le t'i futemi më thellë hapit të parë, segmentimit. Kjo është faza e zbulimit. Përpara se të zgjedhim një klient, duhet të kuptojmë se cilët janë të gjithë klientët e mundshëm aty jashtë. Le të shohim se si mund ta bëjmë këtë. Më pëlqen shumë kjo analogji, sepse është kaq e qartë. Ashtu si një mjek bën një diagnozë para se të japë një recetë, një biznes duhet të diagnostikojë tregun duke ndarë në grupe me nevoja të ngjashme. Ti trajtosh të gjithë njësoj nuk është thjesht jo efektive, por mund të jetë madje edhe dëmshme për markën tënde. Pra, si e bëjmë këtë ndarje në praktik? Këtu janë 4 lentet kryesore që përdorim. Demografike. Kush janë? Mosha, të ardhurat. Gjeografike. Ku jetojnë? Në qytet, në periferi? Psikografike. Si mendojnë dhe si ndihen? Cilat janë vlerat apo stili tyre jetesës, dhe sjellore, si veprojnë. A blejnë shpesh? A janë besnik ndaj një marke? Këto pyetje na ndihmojnë të pikturojmë një tablo të plotë. Në rregull, harta e tregut është vizatuar. Tani vjen pjesa më strategjike, targetimi dhe pozicionimi. Këtu bëhen zgjedhjet e vërteta, ato që përcaktojnë fatin e një biznesi. Opsioni i parë, dhe më i rrezikshëm i për shumicën, është marketingu masiv. Kjo është si të gjuash peshk me një rrjetë gjigante duke shpresuar të kapësh diçka, çfarëdo qoftë. Përveç markave të mëdha si Coca-Cola, kjo strategji zakonisht dështon, sepse mesazhi bëhet aq i përgjithshëm sa humbet krejtësisht në zhurmë. Tani, një strategji më e sofistikuar është marketingu i diferenciuar. Këtu, një biznes zgjedh disa segmente dhe krijon oferta të ndryshme për secilin. Për shembull, një hotel mund të ketë paketa për familjet, paketa për çiftet në muaj mjalti dhe paketa për udhëtime biznesi. Është shumë efektive, po kujdes, kërkon shumë burime dhe menaxhim të kujdesshëm. Dhe ja ku arrim te strategjia kampione për shumicën e bizneseve, sidomos ato të reja. Marketingu i përqendruar, ose siç njihet ndryshe, nishe. Ideja është brillante në thjeshtësinë e saj. Zgjidh një grup të vetëm, një nishe, dhe bëhu zgjidhja më e mirë në botë për ta. Ky fokus lazer të jep një avantazh të jashtëzakonshëm konkurrues. E po, pasi kemi zgjedhur se kush është targeti ynë, vjen hapi final dhe më krijues, pozicionimi. Kjo ka të bëjë me identitetin. Këtu ne përcaktojmë se si duam që klientët të mendojnë dhe të flasin për ne. Dhe pika më e rëndësishme është kjo. Pozicionimi nuk është ajo që ti thua për veten tënde, por ajo që klienti yt beson për ty. Dhe kjo formulë që shihni është si një mjet sekret, mund ta shihni si një shablon, një plotso vende të bosh që ju ndihmon të ndërtoni një pozicionim të qartë dhe të fuqishëm. Ajo i përgjigjet pyetjeve kryesore: për kë jemi?
çfarë jemi, çfarë na bën të veçantë dhe pse duhet të na besojnë. E gjithë strategjia juaj e distiluar në një fjali të vetme. Fantastike. Mjaft më me teori, apo jo? Le t'i vëmë në punë të gjitha këto koncepte. Do të ndërtojmë së bashku hap pas hapi strategjinë STP për një biznes krejt të ri. Imagjinoni pak. Po hapim një kafe të re në zonën e Don Boskos në Tiranë. Është një zonë plot jetë, dinamike, me një përzierje studentësh nga universitetet, profesionistësh nga zyrat dhe banorësh të lagjes. Sfida jonë kryesore është si të dallohemi mes gjithë konkurrencës. Hapi i parë, segmentimi. Pasi bëjmë një analizë të zonës, identifikojmë 4 grupe kryesore: studentët, që janë më të shumtët në numër, profesionistët që punojnë në zyrat përreth, pensionistët e lagjes dhe disa turistë që kalojnë aty. Kjo pra është harta jone e tregut. Edhe tani, hapi i dytë, targetimi. Kë do të zgjedhim? Studentët janë shumë, por ndoshta kanë fuqi blerëse më të ulët. Profesionistët, nga ana tjetër, e vlerësojnë cilësinë, janë gati të paguajnë më shumë dhe ka gjasa të bëjnë klient të rregullt. Vendimi strategjik është i qartë. Ne do t'i përqendrojmë të gjitha energjitë tona te profesionistët. Dhe ja ku arrim te finalja, hapi i tretë, pozicionimi. Duke përdorur formulën tonë magjike, krijojmë këtë deklaratë. Kjo tani është busulla jonë. Ajo i premton klientit ton ideal një gjë shumë specifike. Kafe të shkëlqyer e shërbyer shpejt. Tani, çdo vendim që do të marrim, nga lloji i karrigeve të muzika, duhet të mbështesë pikërisht këtë premtim. Pra, nëse do ta përmbledhnim çelësinë e suksesit me STP, ai do të ishte në 3 fjalë. Së pari, qartësi. Të dish saktësisht se kush është klienti yt ideal. Së dyti, fokus. Të kesh guximin të thuash jo të gjithë të tjerëve. Dhe së treti, konsistencë. Ta mbash premtimin tënd në çdo detaj të biznesit, çdo ditë. Dhe për ta mbyllur, dua t'ju lëm me këtë pyetje. Mendoni pak për markën tuaj të preferuar. Mund të jetë një telefon, një markë veshjesh apo edhe kafja që pini çdo mëngjes. Pjesë e magjisë së saj është se ajo ka bërë një zgjedhje të qartë. Ka vendosur se kush nuk është klienti i saj, në mënyrë që të mund të bëhet gjithçka për klientin e saj ideal, për ju. Kjo, miqtë e mi, është fuqia e të zgjedhurit.